Po, do të kemi ndeshje aktin e fundit do ta kemi në shtëpi, gjithsesi do ta kemi me ishut Faroe, pra janë dy ndeshje në cilat ne për të qenë sigurt na duhet vetëm një pikë, por unë mendoj që ky grup, ky trajner, këta lojtarë duan më shumë pikë, për vendin e parë në grup 1 dhe absolutisht që vendi i parë në grup të çon ose në vazon e parë ose në vazon e dytë të shortit që në fillim të dhjetorit do të hidhet për grupet e kampionatit evropian. Do të jenë 6 grupe, në të cilat ne shpresojmë që të jemi në vazot sa më lart për të patur dhe për të peshkuar skuadra ndoshta të nivelit ton apo dhe më të dopta në fazën e grupeve, duke shpresuar dhe aty që të kemi një short të favorshëm për të treguar gjithë potencialin dhe në qoftë se herën e parë thjesht morëm pjesë dhe patëm një peng për mos përzjedhjen si një nga të tretat më të mira, këtë herë mos ta diskutojmë fare dhe të jemi një nga dy skuadrat e para dhe për të avancuar.